Është medalja e tretë që kam me Stars, po kjo e fundit është me veçanta për mu, duke marë parasysh konkurencën që ka qenë dhe duke marë parasysh konkurencën që e kom poshtë në finale, që kjo Japonezia më ka mujtë dy herë më për para, dhe këtë herë kom mujtë me një letësi, kështu që për mu ka qenë një gorë shumë e veçanta.